să fie. Haide, Caltrina, bucuroșia, Ion. Spoliovizi se meze gjeta një pozita. Mirë brama, Lili. Faleminderit që keni ardhë, na keni zbukuru skenën, na keni ofru një atmosferë mrekullueshme. Gjithmonë kur gjiron në emisionet vitit 3, bëhem marak për Caltrinën. Shpatin e kemi ngat. Po Caltrina apo vjen? Ai ka rregullu dokumentat. Ai ka rregullu punët me fëmijët. Caltrina non-stop mes Prishtinës edhe Londrës. Falë zemër, ku të flanë shpirti ma shumë, zemër, ku të flanë ma shumë? O, kështu, pa hezitim, pa më dyshe, pa menu asë njëherë, definitivisht në Kosovë. Unë kuptimin e plot fjallës bujë që jam atje. Nuk funksionat atje, Caltrina. Pa është definitivisht vetëmi e madhe, edhe pse i kam njerëzit e shpirtit, me gjithat knatësin, që ta Prishtina, Kosova, stafrën, asë një vend tjetër në botë. Veç kur del për Prishtinët, të din knatësin e Prishtinës. E din lezetin e Prishtinës. Caltrin, mas Hana Bendit, apo që kërmenja, me bana e grup tjetër? Jo. Ha? Jo. Tu plake, tu me ndu për grupe jo. Mirë jam kështu, kështu vetë, mirë. Fmit janë mirë? Mirë janë fmit, bajza tash veç po rritë, djali ma rritë o bojt i madhë, në ambjetik është. Edhe tash konë matë madhe pja kushtojnë bajzën me qenë se është e vogël, edhe lykë për kushtojnë matë madhe, po edhe beba t'jënë shumë kanë shme, din tash edhe ti e bojt gjyshe. Verës, që shpja bën Verës? Kush për ndiman? E falenderoj shumë vlanë tem, shikën dytë mitë. Se gjithmonë. Edhe mas sezonës Verës, po këthej është në Londër, pra? Unë këthejm, unë në Kosovë, edhe pëse në shta jëmë, dukem që jam prezente, po jam shumicën e kosë, jam Londër përshka këtë aktivitetit djallit, është në shkollë, edhe mirë po kur di këtu e shijojnë maksimum. E, me shpatin, a dëmë në abonaj këngë tjetër, të bukur se që kjo? A keni plane? Në pytja, sepse ne kemi pas në plan pak një këngë, por nuk e realizuam nga obligime që kemi të dy, nuk në mbriti koha, si me thamë, do të prendit qka. Kush mundet me nxanë Caltrinën me inqizu është fatlon? Jo, jo, ne Caltrinën është shumë korekte, po thash, pasi kemi pas obligime dhe Caltrinën që u bëhë nëndë për erë të dytë. E tje shpat, djaloshe me pusheshen ma simpatike, ma pozitive në estradë. Natyrë shumë po mbjenë. Si babë dhe si bashkëshorë, që shpo të dihesht tash? Shumë i plëcum, shumë sigur kam hapur një faqe të tretë jetës. Ta përmbushe? Një freskje madhe, një përmbushe shpirtërore është fëmija. Edhe thjesht knaqe me të shpeshe dhe rime të shëti se ndihem shumë i plëcuar në shpirtë. Një këngëtare famshme ka thënë asnjë duar përfitje e botës nuk më zavendëson rëndësinë e zemrës se kur jam marrë dorën fëmijën tim natën. Po, ashtu është. Ashtu është. Në dorë përfitjet janë ajo vlera e rezultatit tonë që kemi pasur në jetë për punën që bëjmë, por fëmija është diçka tjetër. Silvia ka pështu, a? Silvia në gjdo... Silvia është shokë, është një keshë, gjithë shka e kam Silvia. Përshëndesim shumë, a? Ajë, përshëndesim Silvia. Falemderit Silvia që i ke dimu u shpatin. Sikur pëthot më sa, rotëm përshëndesim. Gjithmonë, a, në kurse. Përse është ashtu, përthjesht. Selvina kem, të me thanë, diçka po zihet me stej edhe Caltrinës, një kanë gërë, duhet i... Në vendojmë diçka interesantë të tim, po. Po me fanë, sa që ke punët, në Instagram e përgjigjesh, vazhdimisht... Po, fanësat zakonisht koncerte i takojmë edhe shojmë që sa emocion përjetojnë gjatë performancës tonë, këshu gjatë ditës përdiqme, takojmë dhe njërim, se jo, fotografonë, ato i kemi... Super. Me ka ngellë kujtimet bukra edhe plus... Super. Caltrin, hajde po afrohme që të nga të shpafit edhe me një kongës për bashkët. I përshëndesim të gjithë shikusit e programit. Cëllën për e këndojmë? Cëllën? Valja Kosovare? Dime. Një refren? Hajde, një shëti në atë për cilën pak. Hidhe valen lullja ime, hidhe valen ti, o gjitha shof, vale, vale shifëtare, paska hije, ju dashurje. Bravo, falimderit shumë, falimderit shumë. Zua, zua. Falimderit, Caltrina, shumë falimderit. Zua, shumë dhe. Zica, zica, po shkonata, vlak, vlak, vlak.